televotim janë Big Basta, Alba, Andrea, Elinara, Ron, Ylli dhe Nur. O vllai, të nominuarit tepër është privilegj. O zot nëse publiku ka dorën në zemër ndërmjet Albës, Big Bastës dhe Yllit. Ja Big Basta nuk i. As Alba. Momentalisht Elinarën. Elinara është ma rreziku. Që po rri krah Albës, për ça po e bën për nominim? Po Big Mama, a do trishtohesh po dilja unë këtë hënë? E di se s'do dalësh. Andrea është manipulator po te te femrat. Unë, Nuri, Roni, Elinara nuk jemi ne për dal para tyre. Kaq, mbaroi. Ma të rrezikum e shoh Andrenë. Alba në shtëpi po qëndron një pjesë e publikut që e do me të mira dhe me të këqija pra. O vlla, Alba i herë ka dalë nominim. Për nominimin as nuk e ndjej fare. Zero s'e ndjej. Njëri prej atyre ka për dalë, gjithë i shoh të rrezikum. Nuk është lojtar i dobët ai që nuk del në në eliminim. Alba patjetër duhet dali, është sinqerisht është një lloj stresi për komunitetin. Është e pesta jam jo. Nuri për shembull derisa s'ishte nominim mundoheshte me u afru me të mira. Sa hyri nominim direkt e paf. Këtë nominim nuk jam tu e menu fare. O pa marak se mu m'ka ardhë reni, boll mo. Nuri është interesante se sa herë që del nominim gjithmonë i bashkohet më së shumti Big Mamës, Limit se vetë ajo nuk ja del dot, vetë ajo nuk ja del dot. Unë jam midis Bastës edhe Yllit. Nuk e shikoj veten të rrezikuar. Janë shumë në gjumë. Nuk e pata problem aspak që t'ula në televotim. S'di gjë tjetër vetëm të përdori situata në mënyrën më ordinere. Hin nëpër debate dikujt tjetër që s'i takojnë hiç. Si ndihesh për nesër? Hiç s'di, s'kam kurrfarë ndjenje, beson. Rren moj ajo, ku mos e ke Për nominimin e parë s'rrej, po qat natë po, nuk u di s'musha me kontrollu dhe veten. Nominimi i parë. Jo nuk harrohet. Kush ikën këtu? Sa herë është rreziku Ylli shumë. Do me thy rekord valla, nominimi i tretë për po mu, fakiri i tretë. Përdor familjen, bie familjen këtu na na shfazoj. Sa i vogël je ti Riku, s'ke asnjë nominim. Burri që është burrë nominohet. U është dhe Roni në nominim, po. Kam frikë se do më me krasit del. Unë mendoj pak ma shumë që është e rrezikume Elinara. Po më duket që është e shfrytëzu rastin me Albën, që tash m'u bo e mirë. U je nominim do. Kush më? Ti. Po ça të bëj unë? Hajde bëjmë seks sonde.